Eda, je martuar 5 herë. 4. 4 herë? 4 herë. Me sa duket ta shtova edhe një tjetër. Faleminderit. Tani me burra të ndryshëm? Jo. Jo, se nuk kam kohë të ri të merrem të gjej burra tashi, se jam shumë gjetur thuaj. Jam shumë e zënë me atë procesin e parashikimit dhe e organizimit të dasmave. Dhe të rish të kërkosh burrë është një angazhim tjetër i madh. Faleminderit. Jam goxha e kompletuar sepse unë jam një njerëz që kënaqem me atë që kam. Edhe se është tem tjetër kjo, por unë për shembull që kur e kam njohur tim shoq nuk synova që të ndroj tipin e tij dhe karakterin. Unë pash ai ishte ashtu, fundja unë jam kështu dhe duke qenë një njerëz shumë pranues për tipin e tjetrit, ti vazhdon dhe bashkëton me të dhe unë e till jam.